Përshëndetje. Sërish jemi me Londën e Historisë, klasë 4. Në orën e kaluar ne mësuam për festat dhe festimet. Mësuam festat tradicionale, popullore, ato që festohen dhe sot. Ndërsa sot ne do marrim festat kombëtare dhe zyrtare. Siç e tham dhe më lart, në orën e kaluar festat ishin festime që bëheshin për një ngjarje të rëndësishme ose për të rikujtuar diçka. Pra, festa është një ditë e shënuar e vitit, ku festohet dhe përkujtohet një ngjarje e rëndësishme. Por kujdes, në këtë rast ngjarja e rëndësishme është në jetën e një populli. Prandaj quhen festa kombëtare. Pra, është ditë e shënuar, ngjarje e shënuar dhe e rëndësishme e një populli dhe festohet nga mbar populli. Përveç festave tradicionale, kemi edhe disa festa të tjera. Kombëtare, siç e tham, po janë festa zyrtare. Janë festat jo zyrtare. Kemi festa dhe krahinore. Tek festa zyrtare, mësuese, unë kam marrë sot një fest shumë të rëndësishme. Është një fest që festohet me madhështi çdo vit. Është dita e flamurit. Dita e flamurit që është në nëndor si fest. Ju të gjithë e dini kur është ngritur flamuri? Po, më 28 nëntor të vitit 1912. Edhe dita e flamurit është fest kombëtare. Shikojeni pak foto, mësuese. Një djalë i vogël me flamurin ton kuq e zi, duke e valvitur. Popullin e feston shumë, të gjithë ne e festojmë. Po pse? Sepse është krijimi i shtetit të parë shqiptar. Pra, për herë të parë, shqiptarët ishin të pavarur. Ose, siç thot Ismail Qemali, të mos varëm. Dhe kjo është një festë e njohur ndërkombëtarisht. Më 28 nëntor 1912, Ismail Qemali nuk ishte vetëm. Ai kishte dhe adetarës shqiptarë, të cilët me shumë mund dhe djerës arritën të vini në Vlorë edhe të ngrinin flamurin tonë ku që zi. Me ngritjen e flamurit, ato i thanë të gjithë Evropës dhe botës mbarë që Shqipëria është e pavarur. Dhe kjo është një gjëje shumë e rëndësishme, mësuese. Të jesh i lirë është gjëja më e rëndësishme. Dhe ne duam të jemi të lirë, dhe jemi të lirë. Por të mendosh që shqiptarët kanë qenë për 500 vjet në sundimin turk, pra ajo 28 nëntor i 1912 është një ditë e bekuar për të gjithë ne, se më në fund kombi jon ishte i pavarur dhe krijoi shtetin e vet. Pra ishte i lirë. Që nga ajo ditë ne kemi shtetin ton. Por shteti shqiptar ka dhe simbolet e veta dhe ne kemi dhe sot simbolet kombëtare. Gjithashtu, përveç kësaj feste të madhe që është festë kombëtare, ne kemi dhe festa zyrtare. Ju ka ndodhur, mësuese, që mësuesja në klasë apo prindet në shtëpi ju thonë, nesër e kemi pushim se është festë. Është festë zyrtare. Ne përkujtojmë shumë gjare të rëndësishme. Përveç pavarësisë së vendit, ne kemi dhe ditën e shlirimit të Shqipërisë. Ju e dini që me fillimin e luftës së dytë botërore, dhe Shqipëria u pushtua. Dhe në fund të luftës së dytë botërore, u quajt dita e shlirimit, kur dhe Gjermani i fundit u largua nga Shqipëria. Pra, ne festojmë dhe 29 nëntorin, kujdes, 1944, me çlirimin e Shqipërisë në përfundim të luftës së dytë botërore. Dhe kjo, mësuese, është një festë
zyrtare. Po ku ta dallojmë ne festën kombëtare nga festa zyrtare? Festa zyrtare mësuese janë të miratuara nga kuvendi I Shqipërisë. Pra, festat zyrtare janë të miratuara nga kuvendi I Shqipërisë. Është kuvendi ynë, kuvendi I Shqipërisë I cili vendos për festat zyrtare. Dhe festat zyrtare janë ditë pushimi. Shikojeni pak të foton. Është një foto që tregon ardhjën e partizanëve dhe çlirimin e vendit. Më 29 nëntor 1944 është ngjarje e rëndësishme për vendin tonë, sepse Shqipëria u çlirua nga pushtuesit gjermanë. Ju e dini mësuese që Shqipëria ka qenë e pushtuar nga italianët në fillim, në 7 prill të 1939-s, dhe më pas, me largimin e italianëve, erdhën gjermanët, të cilët qëndruan në territorin tonë në Shqipëri deri në fund të nëntorit, pra 29 nëntor të vitit 1944, ku dhe Shqipëria u çlirua. Por ne kemi dhe festa të tjera. Ja u thash. Pra ne kemi festa popullore, tradicionale, kombëtare, zyrtare, po kemi dhe festa të tjera jo zyrtare. Ne kemi festat si që është viti I ri, dita e verës, 1 maj, 5 shtatori që është shenjtërimi nën Terezës. Të gjitha këto janë festa zyrtare, sepse janë të miratuara nga kuvendi Shqipërisë. Pra këto quhen festa zyrtare, edhe ne vitin e ri e bëjmë pushim, po dhe 1 maj, ditën e punëtorit, po dhe ditën e verës, që ne folëm në orën e kaluar, 14 marsin, gjithashtu dhe 5 shtatori, që është shenjtërimi I nën Terezës, nën son të madhe dhe me zemër shumë të madhe. Por, pse thot mësuesja kemi dhe festat të tjera? Unë jam mësuese. Të gjithë ju keni mësuese, keni dhe nëna. Dhe festa e 7 marsit janë festa shumë të bukura. Janë festa ku ju dhuroni lule, dashuri, kartolina, por këto nuk janë festa zyrtare. Pavarësisht se ne I festojmë, dhe ju me zori prisni, dhe ne me zori presim urimet tuaja, por përsëri, këto nuk janë festa zyrtare. Atëhere, për ta dalluar, unë ju kam dhënë 3 data. 28 nëntori, që është dita e pavarësis pra, është fest kombëtare, festohet nga I gjithë kombi jonë. 29 nëntori, dita e çlirimit, është festë zyrtare. Dhe kemi 7 dhe 8 marsin, festën e nënës dhe festën e mësuesit. Por, kujdes, është festë jo zyrtare. Detyrë. U mendoj që ju tashmë e kuptuat kush janë festat zyrtare dhe jo zyrtare. Dhe listo, 3 festa zyrtare është një detyrë të cilën ju besoj dhe e bëni me shumë kënaqësi. Pra listo, 3 festa zyrtare. Mos harroni, një ndër to është dhe dita e çlirimit. Mos harroni nën Terezën. Mos harroni e gjen vetë. Dhe për sot, I erdhi fundi mësimit. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe uroj që të më keni kuptuar shumë mirë. Por mbi të gjitha, të jeni kënaqur. Falenderoj edhe një herë, do të takohemi në mësimin e radhës.